Më 9 maj 2024, analisti Baton Agjiu i maskuar me një kapele hyri në SPAK. Një oficer i BKH-s e priti në hyrje dhe e shoqëroi për në ambientet e brendshme. Pas afro 2 orësh, zoti Agjiu doli nga SPAK. I pyetur nga media, ai tha se kishte qenë aty të intervistonte një prej hetuesve për një lëndë për cilën u shpreh se nuk kishte të drejtë të fliste. Dosja SPAK për korrupsionin e Ilir Metës nxjerr Baton Agjiu zbuluar në mënyrë të trefisht. Së pari, Baton Agjiu gënjeu publikisht pasi në SPAK nuk ka intervistuar njëri, por e kanë intervistuar për rolin e tij në aferat e Ilir Metës, Monika Kryemadhit dhe oligarkëve. Së dyti, Baton Agjiu është implikuar pasi rezulton pronari vilës e Ilir Metës në Golem, të cilën Meta ja kishte bler Ilir Trebickës për 60.000 dollarë dhe ja kishte shitur fiktivisht biznesmenit me iniciale SM për 300.000 euro. Më pas, vila blihet nga Baton Agjiu për 80.000 euro. Së treti, analisti Baton Agjiu ka gënjur hetuesit në SPAK për mënyrën se si u bë pronari vilës e Ilir Metës, duke sajuar një alibi ashtu siç gënjeu gazetarët dhe publikun pasi doli nga SPAK-u. Rrëfimi i Baton Agjiu në SPAK. Në deklarimet e shtetasit Baton Agjiu rezulton se si kishte filluar të banonte në qerret që në vitin 2002 kur kishte bler një vilë rreth 40 metra katror nga ndërtuesi Agim Shën e Djela. Te vila në fjal ka jetuar deri në vitin 2008, kohë kur Ervina Balanca dhe bashkëshorti i saj për shkak të ndarjes i kërkuan që ta blente ai vilën e tyre me sipërfaqen 109 metra katror, e cila ishte ndërtuar në pjesën e dytë të fshatit turistik. Apartamentin që kishte Batoni deklaron se ia dha shtetases Alba Gina dhe shtetases Ervina Balanca i dha një shtesë prej 32.000 euro, ndërsa diferencën e likuidoi Alba Gina, për shkak të një ndërtimi që Aleksandër Franga i bëri në truallin e këndit të lojrave të fshatit turistik. Banorët protestonin vazhdimisht ndaj këtij banori, dhe në fshat u krijua një situatë e keqe. Në shenjë solidariteti me banorët, Eva Mane vendosi që të mos banonte në fshat dhe kjo zgjati për periudhën 2016-2019. Batoni deklaron se duke parë që biznesmeni me iniciale SM nuk po jetonte më në vilën në qerret e pyeti nëse donte ta shiste. Ai u përgjigj se vilën e shfrytëzonte djali i tij Andi dhe në momentin që djali do të vendoste të mos jetonte më, ai do t'ia falte vilën Batonit. Në vitin 2019, biznesmeni e njoftoi Batonin se do t'ia falte vilën në shenjë falënderimi për të gjithë ndihmën që i kishte dhënë në zgjidhjen e problemeve që bizneseve të tij i kishin dalë në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut. Batoni deklaroi se ai nuk pranoi që ta merrte vilën falas dhe i kërkoi biznesmenit që t'ia shiste me një çmim të përballueshëm. Biznesmeni i kërkoi për vilën shumën 100.000 euro dhe Batoni deklaroi se u dakordsua me çmimin. I pyetur për DNA-n e tij se në cilin vit e kishte bler biznesmeni vilën ofial dhe sa ishte çmimi i blerjes, Baton Agjiu deklaron se biznesmeni e bleu prej Ilir Metës dhe vila ishte dykatshe me sipërfaqe rreth 190 metra katror dhe ishte e vetmja vilë që Agim Shën e Djela e kishte përshtatur pak më intime për kryeministrin. Blerja e vilës, sipas deklaruesit Baton Agjiu, ka ndodhur në vitin 2007 ose 2008 në kohën kur shtetasi me iniciale DD po përfundon të fshatin turistik në gjirin e Lalzit, lejen e ndërtimit të të cilit e kishte marrë kur Ilir Meta ka qenë kryeminister. Në kujdesën e deklaruesit, ky person e kishte marrë lejen para se të ndodhte ashtu quajturi katarsis në Partinë Socialiste dhe çmimi i blerjes së apartamentit qarkullonte si thashë them se ishte rreth 300.000 euro. Deklaruesi sqaroi se ai vet nuk e ka diskutuar asnjëherë me biznesmenin shumën me cilën ky fundit e bleu apartamentin nga Ilir Meta. Nga hetimi i kryer, krijohet dyshimi se Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi nuk kanë kryer shitje de jure të pasurisë apartament me vendodhin në fshatin Qerret, si dhe nuk ekziston asnjë dokument që të vërtetojë se shuma prej 300.000 euro shi është likuiduar realisht. Siç raporton Prapaskena, më datë 21 nëntor 2023 në zbatim të vendimit nr. 469, datë 19 nëntor 2023, të gjykatës së posaçme të shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin organizuar, është bërë kontrolli i banesës së shtetases Fatime Kryemadhi dhe janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale disa telefona celular. Nga ekspertimi kompjuterik i telefonit, i përdorur në periudhën kohore 2013-2014 nga Monika Kryemadhi, u evidentuan biseda të kryera nga Monika Kryemadhi me persona të ndryshëm. Nga ekspertimi kompjuterik i telefonit, janë evidentuar disa biseda të zhvilluara midis Monika Kryemadhit dhe biznesmenit me iniciale SM dhe Monika Kryemadhit dhe shtetasit me iniciale M, të cilat krijojnë dyshime se këta persona kanë hyrë në marrëdhënie korrupsioni me njëri tjetrin.